Kthehet kënet për një vit a dy, po që se është kjo lloj. Kjo lloj. Qofse fondet që jepen për mirëmbajtjen e kanaleve kullusë, nëqoftëse jepen edhe zbatohet ai plan që atëherë kur duhet, nuk është nevoja të dalë të dëmshpërblejë fermerët tashi, që kërkojnë fermerët me të drejtë kërkojnë, të dalë atëherë Ta bëj rrugën që uja të shkojë në rrugë të marrë vendin. E kuptoj. Tashi kot sa Tani, ti. tani janë ca video që publikon ky kryetari juaj në faqen zyrtare, ku jep skrap, kështu skrepa të mëdhenj që pastrojnë kanale. A i pastron apo nuk i pastron, apo janë vetëm sa për dukje Ato janë dhe i- fasada. Tash edhe këto pastrime që i bëjnë, ata nisin kanal e parë. Po. Ikin nga i pari, ka shok tyja, to vete i shtati. Nuk i marrin me radhë. Pra i bëjnë copa copa? Nga i shtati kaloi te i, i 12-ti. Po ça vlere ka kur një kanal nuk Po jo pastrohet për ti, i gjithi, ti kur merr sepse ai diku do ngeci. Është Jo, si jo. të mos bësh asgjë. S'bën asgjë ashtu. Edhe duke ditur që kanalet kryesor nuk i nuk i pastrojnë, po i rruajnë si punë njerëzve, i rruajnë, nuk i pastrojnë, po E kuptoj. ju heqin barin edhe ikin. E kuptoj. Edhe ajo brenda vitit izolohet prap, edhe E ujë qartë. kthehet nga do qefi pastaj. E kuptoj, Edhe e ne jemi në mes detit.